Gjas me ndodh, Albion. Po, po, familia vjen ko paskohet, pa natyresht, edhe babi ka qenë këtu deri pak para pak ditësh ka qenë këtu me mu, derisa jam adaptu edhe me banesë dhe me gjitha. Dhe tash ka shku atje, po shpresoj që ka marrë prap tash në këtë derbi që i kemi. Dhe shpresoj që të kalojë mirë. Albion, një mesazh po na duhet për futbollistët e Ballkanit, për Ballkanin, shumë afër kalimin në grupe, për trajnerin Ilirdaja, Xhebrailat, për Kondusha Dush. Po, i kom përcjell gjitha ndeshjet e tyre, jam shumë krenar që ata janë sot në, si themi, me një këmbë në grupe të Conference Ligës. Pa tjetër që dora e trenerit Ilirdaja shifet jashtëzakonisht shumë me taktikat e ti, jashtëzakonisht me që i ka dhe une edhe pse s'jam më pjesë e Ballkanit në di që prap se prap ai nuk kam i lënë rahat edhe këtë javë deri sot të shef që e ka siguru grupet e Conference Ligës, nuk kam i lënë djem të mundi komod. Po, unë them e plot gojë që Ballkani ka meritu këtë sukses dhe shpresoj shumë që të jenë pjesë e grupet konferences, pa tjetër që dhe presidenti Arsim Kaboshi ka bo një punë jashtëzakonisht madhe duke tash edhe duke marrë rritor shumë cilësor, dhe shpresoj që dhe në grupet të kenë suksese alomat maja, po ashtu edhe tifozët Xhebrailat, desha t'i falenderoj jashtëzakonisht shumë që janë tifozët më të mirë në Kosovë për mu, dhe qytetin e Suarekës, shtëpinë time të dytë. E përmendëm pa Kosovën me pytje shumë të rëndësishme që bene e vani. Më nëndë qëtëtorë Kosova pretë Zvicrën në Fadil Vukri, nuk e dija kanë fillu me e shku ftesat futbolist dhe ka diçka të ka cingru telefone? Jo, Emanuel, në s'ku marrë halo asë një ftesë, jem të pritë, po presë ndë një telefonatë që ta marrë ftesën, jem të duke pritë me padurim, pa tjetër që për din jarë zakonisht e modë ta përbacësh vendin tënë, dhe jam shumë krenor nëse e marrë ftesën përsëri. Albion, urojmë që jo pasjavët që në zhgulla edhe shumë shpejt.